rikthyer në studio. Në këtë pjesë të programit ton kemi të ftuar ambientalistin e mirënjohur Zoti Lavdosh Ferruni, mirë se erdhët. Për të folur në fakt për një temë e cila duket se ka qenë një shqetësim vazhdon të jetë prekosh në fakt aktualitet, por duket se çdo vit edhe bëhet më prezent, edhe më i theksuar dhe më i dukshëm. Nëse më herët përpiqeshin të bëheshin fushata ndërgjegjësuese për ndryshimet klimatike që do të ndodhin së shpejti, tashmë është një realitet dhe po jetojmë çdo ditë, apo jo? Fakt. Si vjet ka qenë një verë tepër e nxehtë dhe duket se çdo verë sfidon veten e vet dhe çdo verë vjen e më e nxehtë se ajo e mëparshmja. Vjet tham që ishte vera më e nxehtë e temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë. Si vjet ato duket se superuan të vjetshmet. Pra, në ç'moment moment jemi të ç'moment për duke kaluar planetin ynë? Tashmë dihet që ndryshimet klimatike janë një fakt. Ju e thatë vetë, temperaturat e larta janë tashmë evidente, çdo kush e kupton, janë si nga pikpamja statistike, mendohet që ky vit mund të kaloj vitit shkuar, akoma nuk ka mbaruar viti, dhe ajo që është konfirmuar është që nga ana shkencore, 93% janë shanset që gjatë periudhës 2022-2026, 93% shanset është goxha e lartë, të ndodhi që të thyet rekordi historik, pra që tjetë viti më i nxehtë në historinë e njerëzimit. Kemi parasysh që në, si referencë është periudha para industriale, që merret si referencë vitin 1880. Kështu që ky rekord historik ka pasojat e veta, natyrisht, në kuptimin që unë doja të bëj një krahasim në këtë aspekt, për arsye se dikush thotë që 1.5 gradë, se shkenca thotë që po kaloj caku 1.5 gradë temperatura rritje mbi këtë periudhën para industriale, rritja mesatare vjetore mbi 1.5 gradë ka pasoje të pakthyeshme. Dhe në këtë këndvështrim dikush mund të thotë që po 1.5 gradë nuk është një gjë e madhe, në fakt është shumë, për arsye se është ai pragu kufi ku mundet që të krijohet një situatë që ti nuk mund ta rikuperosh më atë situatë. Shumë specie mund të vdesin, ajo që dihet, nuk po i përmend gjithë ato faktorët që ndodhin, janë të shumtë nga akullnajat, ke zjarret tek shumë herë. Po, është efekt zinxhir, po, që për shumë tani janë temperatura 40 gradë, ajo që është shqetësuese është rritja 1.5 gradë si mesatare presupozon që mesatare vjetore presupozon zgjatjen e periudhave të nxehta, domethënë me temperatura të larta, që i krijojnë shqetësim të madh te njerëzit. Ne jemi në shtator tani dhe temperaturat janë si mes korriku, po, dikur, apo jo? Exact. Ose nëse thoni më gusht e gun deri para 2-3 vitesh, tash s'ka më shtaluar, jo, ka dal nga fjalori. Tani, si shprehje. Edhe këto muaj në shtatorit janë parashikimet të temperaturat larta, e shumë rrat. Po, dishtë të bëj një krasim për njerëzit, për shumull, nëse dikush është smur me temperaturë 40-41 gradë, është gjendja alarmante, duhet të bësh një ndryrje të shpejtë, një analgim, një gjë, po një ditë edhe e kalon krizën, po në qofë se ty të zgjat temperatura 40-41 gradë, një javë, 10 ditë, do të thënë është fatale, në kuptimin që kështu është edhe çështja, po ta shikosh në shkallë globale, pra, kjo rritje temperaturës ka të pragun kritik që krijon probleme të jashtëzakonshme negative. Dhe kjo tashmë është e vërtetuar shkencërisht. Këtu duhet të thënë edhe fakti që nuk duhet të dëgjuar shumë këto personat që janë çik skeptik për këtë çështje të ndryshimit klimatik e kështu me radhë, për arsye se ka pafund argumente shkencore që kjo po ndodh. Dhe ajo që ju e thatë, konservatorist më shumë se sa skeptik të mos, sa është diçka që duket, exact. Nuk ka më vend për skepticizëm. E drejtësh, ju are po, keni të drejtë. Vetëm nëse ata e argumentojnë në një tjetër lloj teorie të gjithën këtë. Po, realisht, shikom, mjafton të shkosh në fshat, takosh fermer, po mund, domethënë fermer të moshës 60 vjeç e mbi 60 vjeç për shkakun.
në mënyrë absolute të gjithë të pranojnë që ndryshimet klimatike kanë ndodhur. Pra, në filan vënd, ai burim që ishte aty nuk është më, është farë, po kështu në një vënd tjetër. Kjo pema që lullëzon të nuk lullëzon më. Pra, në më dhe njerëzit që jetojnë afër me natyrën, e kanë tashmë të konfirmuar në vetën e tyre, mund të, se kush, gjithdo njërë që është kurios, mund të ta bëjë një pyetje të tillë. Edhe të gjithë e pranojnë, edhe ai që është, në më thënë, i parë si muar e këshu e kupton që ndryshimet klimatikë kanë ndodhur, klima kanë ndryshuar, o e thënë ndryshe. Dhe kjo është, është fakti pa diskutushëm. Pa diskutim. Në Itali, për shembull, si vjet ishte problemi madh uji. Në jug të Italisë, edhe ndoshta edhe për faktin që justifikoi në fakt edhe argumenti ishte kjo, pikërisht ndryshimet klimatike. Domethënë kishte ndërprerje të ujit në zonat e jugut, sidomos ishte ky problem. Thatësira sigurisht e madhe nga ana tjetër, gjë që bën që prodhimi të jetë shumë i pakët në momentin që ka thatësirë, bimët edhe pemët ndoshta nuk shkëhen. Çdo gjë e gjallë ndjen, ndjen këtë. Edhe ato që janë mikroskopike, mikroorganizmat, padyshim të gjithë ndjen, padyshim që një, dhe më thënë, fauna në përgjithsie, gjitarët e ndjenë shumë më tepër, naturisht bimësia, dhe më thënë, i gjithë ekosistemi është në, është në një, në një qorientim në këtë gjithë, dhe në qofë se nuk korrigjohet, dhe më thënë, kjo që thotë shkenca të pakte, na që të mos të i kalohet këj prag, atere, natyra ka pësim për të rikuperuar dhe mund të vazhdoj jeta normale, po nëse edhe njerëzit e nivelit të ujrave, të deteve dhe oqeaneve, cila vjen ndoshta nga shkrirja e kullnajave, përbën një rrezik për shumë banorë që mund të banojnë në nivele ndoshta nën nivelin e detit, pra që janë në lartësi le të themi dhe që nuk kanë marrë masat e duhura, sepse ne kemi Hollandën që është në nivelin e detit, po aty duket që është menduar shumë herët për gjitha këto problematika dhe është një vend situar që e ka siguruar në mënyrë atë ekzistencën e vet. Po ka shumë vende të tjera që se s'kan menduar më herët për diçka të tillë. Edhe ndoshta shtimi i nivelit të ujrave mund të shkaktojë përmbytje dhe zhdukje edhe shkatrim të shtëpive të tyre. Sot jo më larg po e dëgjoja tek lajmet e Italisë për vizitën e Papës në Indonezi dhe aty diskutoi që shumë familje rrezikoheshin nga përmbytja, pikërisht nga rritja e nivelit të detit. Kjo është evidente, kjo është fakt dhe domethënë ka parashikime që disa banime ishuj kryesishte, se që thatë ju në janë në nivel të afërt me nivelin e detit rrezikon të zhduket, parasysh flitet e për Maldivet, për shumë që tashmë është një vënd që njifet nga njerëzit nga pikpame turizmit. A egzistojnë masat që mund të meren për të parandaluar, le themi, katastrofat këse natyre? Po pa dyshim, duke pasu parasysh që ti nuk e shmang do të rritjen e nivelit të ujt, po qëfar masat mund të meren në këtë rast? Po, shkenca ka menduar dhe për këtë gjë, dhe shkenca dhe politika, se politika shumë rëndësishme në këtë çështje madhore për planetin, gjithë liderët global janë pa dyshim të angazhuar në këtë çështje prej 3 dekadash të paktën, që nga 92-shi ku ka qenë një konferencë e ka trajtuar fillimisht në Rio de Janeiro këtë në 92-shi me shumë përgjegjësi, dhe pa dyshim që ka masa këto quhen adaptim, pra kjo ndryshimi klimatik ka dhe kolonën e zbutjes e efekteve, kjo që përmëndëm ne pak më përpara të temperaturave dhe adaptimin dhe këtyre ndryshimeve. Ju përmëndët Hollandën, për shumë, unë di që në Hollandë, për shumë, janë projektuar shtëpi që notojnë, në kuptimi që në qofë se vjen një përmbytje një gjë e madhe nga rritja niveleve të detit, dhe më tëmë, të jetë shpit notuse, të jetojnë njerëzit, pa dyshim adaptimi përfshin, me që se më në të rrasin e Hollandës, dhe trenimin në shkollë për të notuar, pra njerëzit duhet din të notojnë gjithë, në kuptimin, pra duhet të jetë program shkollor, pra janë pa fund masat gjithashtu që duhet njerëzimi të pregatitet për të përbaluar këtë ndryshime, të adoptohet me këtë ndryshime. E qartë. Dhe unë do të përmëndja këtu për çdo individ. Çdo individ duhet, si që përmënda unë ato rritin e temperaturëve, për një periudhë të gjatë kohë ka
është studimi OBSH-s, i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që ka efekte drejt për drejt në shëndetin e njerëzit, ëh. Deri edhe demencë thoshte aty, si rrëdhje e këtyre zgjatjeve të temperaturës. Në këtë këndvështrim çdo individ, edhe çdo prind, edhe për fëmijët duhet të ketë një përgatitje fizike më të madhe. Pra duhet të përgatitur fizikisht për ta përballuar këtë situatë që mund të vijë. Pra njerëzit duhet të jenë fizikisht më të përgatitur. E thjeshtë e thën kaq, i nxehti që ta përballosh duhet të jesh fizikisht i fortës, sepse nxehti është i rrezikshëm. Edhe i ftohtë gjithashtu, se kur themi për ndryshime klimatike, parashikojmë ekstreme të. Ka mundësi për rekuperim, për përmirësim të situatës apo le të themi dëmi. Patjetër që ka. Dhe çfarë mund të bëhet aktualisht? Po. Duke folur qoftë në terma e prisja këtë pyetje, por edhe si individ, çfarë mund të bëj secili prej nesh, nëse mund të bëj diçka? Ke shumë të drejtë, pra unë e përmenda pak çdo një vit çfarë duhet bëj, në kuptimin të kur bën një investim, një ndërtim, ta shohin çik me projekcion disa dekada, 3-4 dekada të paktën çdo individ. Po, impakti kryesor varet nga qeveritë e vendeve të ndryshme. Pra, çdo qeveri ka detyrime tashmë edhe të konvertuara në ligj, si që është për shembull ligji që kemi ne në Shqipëri dhe shumë vende të tjera, mi bazën e konferences Parisit, që është pika references kryesore në 2015, ku mbati konferencë ku liderët global ishin prezent. Aty dhe morën disa vendime shumë të rëndësishme, ku një nga vendimet më të rëndësishme është që të ndalohet zhvillimi, projektimi dhe ndërtimi i industrive mbështetur në fosilet. Industri të reja nuk duhet të orientohen ke projekte që gjenerojnë CO2, pra që janë djegje fosileve. Dhe kjo është, në më thënë, një rekomendim i fuqishëm i konferencës Parisit, e cila shtetet janë detyruar të zbatojnë këtë gjë. Dhe liderët global, që thash rëndësia kryesore që ndronë ke pikërisht ke çdo vend, se është dhe një tezë që për çështjen e ndryshimit klimatike janë përgjegjës Kina, SBA-ja, vendet e mëdhaja, kurse vendet e vogla si Shqipëria ndoshta nuk kanë nevojë të kenë kujdes të mjaftueshëm për të respektuar pikërisht ato afate që kanë vendosur liderët global në konferencën e Parisit, të cilat çdo vit këto detyrime që kanë vendet duhet të zbatohen dhe të përmirësohen. Dhe këtu doja të përmendë një rast konkret me Shqipërinë. Po, në mënyrë të përmbledhur. Po, sepse më duhet të... Jemi në minutat e fundit praktikisht, kam dhe një material për të... Për shumë, çdo vit mblidhen liderët botërorë dhe marrin angazhime tjera. Këtë vit, në Nëndorë, është takimi i madh, pra për çështjet e ndryshimit klimatike që organizohet nga UN-i, nga Kombet e Bashkuara, është në Azerbajxhan, që është një vend prodhuesi naftës, edhe që ka naftën me ekonominë kryesore të tij. Dhe çfarë do të bëjmë ne? Po. Kolonat kryesore të kësaj konferencës që parashikohet janë dy kolona kryesore. E para është të inkurajohet, të rritet ndjeshmëria dhe plani kombëtar për të përballuar pikërisht ndryshimet klimatike dhe të ketë transparencë për këtë gjë. Pra të industri të reja... Të futet në agendë, le temi, edhe të ketë ndoshta, mund tjetë edhe një çështje prioritare. Pa tjetër, dhe dyta gjithashtu edhe të ketë plane kombëtare për këtë gjë. E qartë. Dhe transparencë, që janë shumë e rëndësishme, dhe në këtë kontekst, liderit botëror kanë një orientim të drejtë. Shqipëria, në këtë rast, është në linjën e dur, dhe Shqipëria gjeneron shumë pak fosile, dhe për arsye se nuk ka industri mbështetur. Shërbim si një model i mirë. Megjithatë, nëse do të ketë shumë gjëra për të bërë edhe nga ne, po kjo është një temë tashmë aktuale dhe ne do të kemi sërish një herë tjetër me zotin Lavtos pikërisht për të folur për çështjen e ndryshimeve klimatike. Zoti Lavtos, të falenderoj shumë, i kam minutat e prera. Do të jemi sërish në studio. Shqipëria 100% me energji të rinovueshme për prodhimin e energjisë elektrike dhe konsumin e saj. Kjo është një mundësi shumë e bukur, absolutisht. Okej, më thonë që nuk e japim do t'insertin sot, do duhet t'a japim nesër, sepse koha ka kaluar. E kemi insertin, mund t'a japim? Kemi ko, për t'a transmituar.
Pas kemi, atër, Shqipëria pra le temi shërben si një model i mirë në këtë rast për mos prodhimin e dioksidit të karbonit, por gjithsesi ka edhe shumë gjëra të tjera, besoj, unë që duhet i kemi në vëmendje edhe kjo është shumë esenciale se ne rrezikojmë si vend që të bëjmë hapa mbrapa. E qartë. Zoti Lapin, dhe Azerbajxhani është burimi kryesor i negativitetit, do thoshe unë, fatkeqësisht, edhe pse është samiti për klimin atje. Po ndoshta jo vetë se... kanë zgjedhur atje që ta ndërgjigjësojnë. Gazi nga Azerbajxhani na rrezikon shumë ne me disa teste që mendohet këtu. Do të vazhdojmë, do të jemi një herë tjetër sepse tash kjo është një temë shumë aktuale dhe shumë e rëndësishme, ne do të kemi prapë raste për të folur.